Do të kalojmë tani të flasim për një ngjarje të rëndë që ka ndodhur pas ditën e sotme në kryeqytet ku një 28 vjeçar ka rënë aksidentalisht nga lartësia e Hotel Rognerit dhe ka humbur jetën. Do të kemi tani një komunikim me gazetaren ton Doriana Bezat për mësuar më shumë se çfarë ka ndodhur konkretisht. Doriana, mirëmbrëma, përshëndetje. Përshëndetje studio, ndodhem në bulevardin dëshmorët e kombit, përkatësisht për para Hotel Rogner, aty ku rethorës 14:40 të ditës së sotme, ka ndodhur një ngjarje mjaft e rëndë, ku si pasoj ka humbur jetën një 28 vjeçar. Burime për News 24 thonë se 28 vjeçari, i cili është me banim në Zvicër, ishte me banim në Zvicër, por me komsi maqedonase, kishte ardhur mbrëmjen e dieshme në kryeqytet për të kaluar disa ditë dhe kishte prenotuar në Hotel Rogner. Ai është akomoduar në katin e 5 të këtij hoteli dhe me pamjet që na siguron operatori jon Isi Gjuzi, përgatitisht në dritaren e cila ndodhet në katin e 5 pa kangjëlla. Rethorës 14:40 të ditës së sotme, 28 vjeçari ka dal në dritare i mbështetur në kangjëlla, po për shkak të amortizimit, burimet thonë se është shërzuar nga kjo lartësi dhe ka rënë mbi një mjet i cili ka qenë i parkuar në pjesën e parkimit të hotelit dhe ka pasur dëmtime shumë serioze, është transportuar nga stafi i spitalit drejt nga stafi i hotelit drejt spitalit të traumës, ku vetëm pak minuta pas mbërritjes ka humbur jetën. Nga informacionet që News 24 ka siguruar, bëhet fjalë për 28 vjeçarin Aydin Mustafi. Të paktën me këtë dokumentacion ai është regjistruar në hotel ku ka bërë edhe booking për qëndrimin disa ditë në kryeqytetin shqiptar. Pritet mbërritja e familjarëve për të bërë identifikimin 100% të viktimës. Komisariati numër 1 ka nisur hetimet për këtë ngjarje dhe siç e kam theksuar, gjithë ngjarja ka ndodhur për shkak të prishjes të kangjëllave në katin e 5. Ato siç duket kanë qenë të amortizuara dhe nuk kanë mbajtur dot peshën e 28 vjeçarit, i cili të paktën dëshmitarët në vendin e ngjarjes na tregojnë se është mbështetur me shpinë në këto kangjëlla, të cilat në mënyrë të beft janë thyer, janë shkëputur nga muri dhe kanë bërë që trupi i 28 vjeçarit të bjerë nga lartësia nga kati i 5, ku janë dritaret e dhomës së tij, për në parkimin e hotelit ka rënë mbi një mjet, ku si pasojë e goditjes nga rënja nga lartësia ka ndruar jetën në spital sapo ka mbërritur. E qartë, faleminderit Dori për raportimin tënd dhe për detajet që përcolle. Faleminderit juve.